Coach Wimple? Okay. Që provave një ditë tjetër, e rëndësishme për Kosovën. Sot votohet në këtë Kosovën për një qeveri e cila shpresoj shumë se do tjetë qeveri që e donë Kosovën, do tjetë qeveri që punon për Kosovën dhe për popën e saj, sidomos për tritë. Gjithë përkushtimi im ka qenë oshtë edhe mbetet për tritë e Kosovës. Sot do doja shumë që zgjedhjet shkojnë sa më mirë, që askund mos të abuzohet me votën e qytetarit. Shpresoj se kështu edhe do të jetë. Shpresoj shumë se vedia tani është nivel shumë atë lartë dhe ne këtu do të kryjmë këtë sfidë me përkushtim, me nderë, me sinqeritet. Thank you.